gjetë, bre. Këtu metaforë të mirë ke marrë, Shiqo, po. shiqo, Unë pas na me shiqo. po një me, po më vjen keq Shiqo. që po më desh ka me E i bëj shini flok sa shpejt. kontradiktor është Lumir Abdixhiku, thot nuk keni dash mu marrë vesh, dy herë kena ftu. Pse nuk ka ardhë me ullë? Jo, dy herë kena ftu, E di zyrtarisht. me Fael, po. Tash, del edhe thot, Ju e keni mendu që LDK-ja është kafshotë e lehtë me e Ka përdi. përbi. Ju si predator, keni dash me e Jo, këllti. bre, Edhe ju e keni poshtu atë parti një herë. Qysh e Prandaj kena ata poshtu? kanë e Ata kanë na një kanë frikë rrëzu. psikologjike Qysh që ju psikologjike? s'keni ndryshu. Po na kanë Edhe ti rrëzu, zoti bre, me Fael 2019. Bajqineci e din sakt. Po, 2019, që LDK-ja 2020 me na kanë rrëzu. 21-shin është poshtu. Me 20. Ja, ja, unë e mendoj e kundërta është. Ata me në 2020-ën, ata na kanë rrëzu neve për pushtetin në pandemi. Pasha zotit Gjakon votuesi LDK-s, ose anëtar. Po të jo. Me pas, me shku, me juve në koalicion, mas pushnimit që ja keni bo, edhe mas fjalëve hajvan, e çka është një zezë, për ta, pasha zotin sonte ja kësa gjudli për E qa kimi i thonë ati Fetarudit? Fetarudit qa kimi i thonë? Po, une nuk jam as hetus, as polic. Jo, ai du publikisht del. Edhe Ai kur çka për të mundesh kenë me fol? Fetarudi, Ja, kur ja, ja, për të prit, kenë se prit, ka prit, pushtu. prit, prit. Se, Çka shiko, mundesh jo, me jo, thonë për Bajqinosi, vrasje ai politike? është ma burr se shumë prej tjerë. Çka thojke? Ai për të kenë se ka Veç pak, veç pak, pushtu. Tuda, veç pak, tuda. veç pak, veç pak. Se, ja, Ja, fal, ja, fal, ja, fal, ja, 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 fal, ja, Çka bashkë jam thoshte interesant. Lumir Abdixhiku, çka i thoshte Kadri Vesilit në kuvend? Me individ, po, me individ pushtetit. Çfarë pushteti? Na Kadri krejt si Veseli ka shoqëri qenë civile, kryetari i PDK-s. Me Fael. Kadri Lumir Veseli ka Abdixhiku qenë ka ardhur nga ti shoqëria tha, e ki- civile dhe nga bota akademike. Po, Ka duke pas të kritiku drejtën e PDK-n zotit kur me banon. kritiku pushtetin. Mefi, çka i keni thonë ju Isa Mustafës? Arkati jo, Serbis. kritik. Jo, jo, Arkati profesor, Serbis. Arkati Serbis i keni thonë. Ja keni gjuhë shtëpi me koktejl Molotova. Edhe pasha ne keni thonë profesor i nderuar. Çka i kanë thonë? Çka i kanë thonë këta Isa Mustafës? Arkati Serbis. Is, is Arkati Serbis i kanë thonë. Veç pak. Po. Edhe në shku me Molotov ja ka gjutë shtëpi Ja, prapa ja, shtëpi nuk e pastaj. kanë E gjutë. pastaj Ja, ne vjen çka kanë gjutë në asfalt. Fal. Po Mefi s'ka qenë njëri nga ata. Jo, Mefi, jo, ky ma civil, ma civil. Fal. Unë e veç po them që ke LDK e ka akuzu krajën e luftës për vrasje politike. Edhe keni shkru edhe ju. Krahu i luftës. Gëm. E tash krahu i luftës janë gjitha Ja, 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 ja. Po, Po, për PDK.